Thash si ke ftyrme pyt për ata që i trastove buksarë. Unë jam peng të veziri, si shok. Peng princesën e Malcisje. Keri tjetra. U shto që unë Malci. Kush? U. E mira shok, dhe ti e tim. Pa tim thuj si ke i për e të. Unë nuk i kam. Unë i kam të luftu, unë nuk kam dalë këto si ti për Turkun. Unë nuk jam këto për Turkun, të di tjetra. Atëherë. Zirë dhe përshkën, e balë për balë të nëjësim! Lidhe morë mëme, lidhe mëme në fërë që duhet! Fjallë të flitën ka lakës. Kush është ajë që të që unë malëzi, he? Kush? E që mi ke tha nësë, më të rëtharë, të li! Nuk kam pas si me i folë mëri shumë, Trinks. Kam shku veç me i qetsu zemën e me e thanë se djallin e ke shnosh e mirë. Pa jo disprur, mazdi. Ako ndosht të ushtyna, po këta janë punë burë, ashti. Do t'a shofim, barë. Malcia do t'jet me shok që u traftune në kala, e jo me ty që u bane me Turkun. Rodhe gojen se nuk jam të për Turkun. Nuk ti dërej, ka fjallë. Po dërej, pra dërej. Se nuk je për tjera. A ti nuk e tim si mas mund shmenja mu me ardë, Malci. Se nërishe kështë në si, si. A në adim se pasha është dhej kërë Mahmutit. Më ka full me zemë në dorë, me për me të fut lak. Kështu kam me nuë dhe mu. Por ja tha, shumë turp për ju. Turp tha që nuk keni best mu, se edhe unë jam si ju gjak shqiptarit. He, e gjak po i zi si i turkut mërë. Tha dhe këtë tjetërën, që po përgatitet një ushtri e madhe me i bo shkru me hi këtë vend. Mjafton vrasja Murat Pasha, mi e shkatru bëcim. Qatra. Mëndaj, na maskara Mahmut Pars, kur e kena pa me vend, kena shku, e kena luftu, e kena dek kundër Turkut. A im ka dhanë besën e Zotit. Aha, besa ti. Ua, të një pjetra. A me, o, të një kondrimi shkodrës. Sa e, po, që më shëndashë. Si e, mirë, mirë. Po jenë mi kushën, e a buksan gjoni është. Mirë se erdhe mërdi. Fje mërdi. Gjetë të mirë. Ej, pëse i haqëgjumë mërdi? I ka që u baba i ta borë. A të dhe i mëra. Orë në hullu, hullu. Po që të ka pru këte? Unë kam ardhë me hëndë se Shkodra ju përë. Vla jem me atë mikë unë kalla, ju falën me shtetë e thoi njëna godi që ti lirojmë shokë prej duhu. Ha, të rritë mërë, atë lumë, të goja të lumë. I meri ma të Kosovarin. Kush është i meri? I meri vlajem, mërë. Qa tipi? Po. Qa ko bëmë? Qa tipi a bëmë e nebë? A pa e një gjatë për bëmë? E bro! I meri ma të Kosovarin, me disa shok tjerë, kalos dhe t'ju morrin e dhe t'ju fusin mërën kalos. Ha, t'lumë. Nërsa baba, gjithë që atjetër ka regullu në Shkodër. T'lumë, t'goja, menin zotit dhe li pjetra, sot maroj i guvenin Shkodë filen kalos. Një dhe një se ty t'njohin, edhe diçka tjetër mura. Një ushtri e moga t'ju dalë në fushtojt, mi ju dalë para ju. Oksan, e kur e kishë lanë ti me Shkute Pasha? Mas një jave duhet me kënë të Pasha për me ushtarë. Hajë përbes. Për një që i vretë shokë që janë pëngdeli. Hajë përbes. Edhe kësa i herë, Malcia se lenë pa fanë fjallin e vetë burra. Edhe Shkodra gadi mi unë i mubra. A menoni marë burra se edhe vetë Pasha është në rezik para sultanit në qovë se nuk qojë ushtarë. Pa me ardhë maj Pasha Turkë. E si të një mu marë rështë me ta. E ndresim të buni herë urë të butë marë burra. I kjo loj urtijet. Qërnujnë mulli i Turku, do mikë. Ma nëjnë e dim planet e Ibrahim Pasha. A i ko halë me saptu malet. E filloj me këtë mendin, tështi me ju. Ma dhe kush drejt që jetin se kush e ka rallin. Po e një gjëmë. Ti po thu, Ibrahim Pasha i po abesa. Ibrahimi është i të mërshëm. Ma i të mërshëm se i Pashtu. Pa thu mundet me kënë. E, a mundet me kënë. Ne i dim planet e ti mërburi do. A i bënë gjdo gjëmë. Vetëm e fitu besimin e dashurin e sultanit. A për e një gjënë, Foksen. Ta është skeqa fletë ma. Jo, përsa ju. S'kam qka fletë ma, ju. Foksen gjëhë një vëtiqë. E s'ka qka fletë ma.
U bona me mdhanë me mti, djali jem. Haj për zotën, më rëbura, më nova me nërështë të punë urtë e butë, por jam prejnë, besë për zotën. Qedeli. Më bjerë. A mirë në vritë ti. Mere! Qka fretë? Tërfeja, pa u nesh në kalla me pashen. Gjalla dek, më rëbura, mund keni të shokët në kalla. Delia. Nuk e di, po gjendja shumë e vështirë. E si t'ja bëjmë ile mujtë burgosinit? Nuk kemi se si. Janë të rujtër me shumë kujdes. Ti e din se ashtur dhe i veziri që kur të flasë me ta, i pritet koka në vend. Mirë, mirë, se e marron për sipër. Ashtë pun me rrezik veç. Ti ma mirë rimerojet. Mos ki mra kish për këtë pun. Sadik, po pa të gjo nevoj për mu, unë do t'jem vend në temë. Mirë. Ti e din. Dime. A ke gjot për fjarë? Jo, po, ti tërgja po ata. Thuje, Sadik. Atë kam pas tërgu se cilja shpia jeme në Kosovë. Po, e di, po pse? Në rrasë se mu, nëllë në e gjason të, a manet një që fjallë aty në të shpis, e thuj që Sadiku e lau borgjin. Qfar borgjit, Sadik? A je ka i një gjëllit të burë aty pënu? Po, i një gjëllit. Prej ty në e kam jetën unë. Sadik. Dhe i këto biseda, po shko shpejt, Merika. Shpejt, buka! Nijoj! Nijoj, Alibek! Edhe mërvesh se me qëfar njërës i shkena punë. I një gjoj, vezir pash, i një gjoj. Pash, po si kur të në ketë rajtë po kësa në gjoni. Së më hamelje, ka shok të ti këtu edhe nuk ka kalvis. Si të qoftë, ushtëria ashtë gati në fushtoj. Sivon pash. Shumir. Gati janë, preshin vetëm urdin tuj. Unë mendoj që ti dëgjoj mirë malëcor që i kena në bunkë. E se ardrua? Kishte me qenë mirë më këthu me në. Po ti e te që arritin me bosë shafirat. Po ta shën t'ilën e s'kanë shka me në bunkë. Ej! Bo, si kur ti bojnë për vete, du t'jetë një nëjmë shumë e mollë për një. Alibek. Por në pash. Edhe mund duke të drejt që ta bajmë edhe i përpjekje të fundit. Ashte kotë pash. Po si kur dëvi vuksani me ushtarë e t'ne i kërkojnë. Që ti themi, duhet të bëhen me ne. Po të qoftë se nuk një gjojnë, pash. Alibek, ti kjetë pak po këtu. Kurse unë kam leja mund, mos zvirë në qoftë se thamë se disa gjane i kuptoj ma mirë se ti. Abdullah, duhet kesh ma te për besim nërve për imbe tona. Po, mas i të banë për tjetë e tërë. Pse ti e kundështë në takimin me malëcur? Ashtë kohet, më mërkot! Kurse unë me dojnë në
ndryshe. Abdullah. Po bab. Këtë herë do të veproj si po thuti. Shko thuj kullubashit të bjerë malcort. Mirë bab. Vezir pash. Nuk mund të rripat atëm. Se menimi Abdullahit me u taku me malcort, mua nuk më pëlqen. E pse jo? Dhe ta shohin vet Abdullahi, ka apo nuk ka drejt? Pa nuk mund të ketë, marpash nuk mund të ketë. Unë, them ti lam këta punë dhe ta sulmoj malcin në befes. Në si mënyrë, duhet presim Vuksanin. Pash. Ta bëjmë edhe një përpjekje, Alibe. Mirë, marpash. Mirë, pa unë them nuk duhet. Duhet! Duhet, Alibe! Ma shtim e këtyne maleve nuk mund të adoroj. Gjakun e Murat Pasht do të lajnë shtrejt, ose do të japin ushtar për sultanin, ose do të shfarosen. Knesia jem e fundit do tjetë kur t'i shok dvarun në qajela! Roje! Sildit përgosin! Zenit, zenit. Nuk po i kujtojmë ato që ka ndodhur më përpara. Ju kam lënë edhe disa ditë që të mendoni mirë për fatin tuaj. Për malcin nuk po flasim, ajo do t'i bindet urnave të sultanit. Sa rën vetën morë bash. Do ta shihni, malcia do t'i jap ushtar. Puna është që edhe ju të mendoni mirë për fatin tuaj se keni gra, keni edhe fëmijë. Pasha po më ndodhë për të mirën tuj. Kuptojni zemërgjensin e ti. Zemërgjensin e ti jene duhe po këtu na. A e dini që kini bo me vrasjen e Murat Pasht? A e dini se edhe këto diti kini pas te për ta? Nuk po folkesh, te për ta jam tash. Si për e shta burra dhe këna me vëtë shpes zjovë. Edhe me në besin atë alë tutë më. Shiren që ka pasha për ju mos e përbuzni. Më bashko në mene, si po bashkohet të në malësia. Malësia është mene. Ke marrë këtu me litë shiren të tuj. Bon të atkesh me bëmë e një aposh, e mos ashtu i ma gjatë punën tonë. E shofë se kryenësia juj është e pathyshme. Me gjithate, dy rrugë keni. O bashkimin me ne, ose vdekjen. Si thëri burra, o bu bashku me pashen, o me dit. Po mërësia, ka në ka zonë. Me dit, me dit, me dit, me dit, me dit, Qenëroni se shkojmë vetë. Veç mos harroni se kështë zonë nuk desh me ne. Po shë për ti. Vezir Pasht, Vuksan Gjoni jam rriti. Të vime. A ti largojmë këta qafira? Jo, jo, të rrinë tu. Si urbër? Si e vëzirë bërë? Amu. Si e një marë bërë? Amu i te Vuksan Gjoni. Rruga gjatë marë pashe. U lovë me pak. Po, një këtë djallim e ty, kush është? Këtë djallim një moj me ndrejë shpundë, ku vëmë. Nuk e ka shoqin, vëzirë. Vuksan? E?
krevat pun buksa. Po, po. U bimën, he? Me pak kundër shti, po ku ben një rarë godi me i dhonë, kështar. Arre, gjallë pas a paljon dresi për punë të vetë o buksan gjoni. Mosu ngut një, morë. E ti plasë, zote, su te balet buksan gjoni. Mosu ngut një, po, ta. Vezir bosh. Kur në? Se në pëllirën shokte me kuventu me ne. Jam gadi me njeru në që se pranojnë mu bashku me ju. Do të pranojnë. Faltime ta, se mu së në gjojnë. Ka ke i bavu kësa në gjoftë, rëfeja gjoftë. A shini burra se bën traltia. Klasë të simore. Jo, mële burra. Traltia mundet me në damtu, po kur me në fitu. Nuk ka kur farë traltijit. E vezir pashen që ja shqiptarë, po i ndresim këto punë si duhet. Jo more kështu more fara dreqi! Po shabate! Shikoj, shikoj i buksan gjoni, nuk në gjoj, meru veshtime ta, roje, lërgoje! Po bëjtë qënë pash? Aja është puna jo. Unë nuk kam ardhë në kala për kësilloj punsh. Lulla shërriti. Nuk kam si ri për shokt, buksan. Ri për thëmë. Kush është këtë djali? Buksan gjoni. Vezir pash duhet me bisedu. Buksan. Jam gadi. Roje, lërgoje djem për këtu. Ta është cënë vend, lulla. Roje, lërgoj i prej këtu! Se marrë pash? Sepse bisedojmë edhe mamje. Nuk duhet me harru besën e dhamën, vezir pash. Besa është për ata që binën. Dhe të binën. Dhe të binën kur të shofin ushtarët e malësisë. Ku janë? Dhe të vinë. Kur? Dhe të vinë veç me këta burra. Kur, kur? I këna pas fjatë në shmuk se ndjoni. Ti duhet vishje me ushtarë tu. Me i këtë kusht ku vend i ranë godi. Ha, e dëshonin mu, e? Lirej këto burra të shkojnë me i marrë ushtarët e malësisë. Munojnë anë me e mushmanën. Kur nuk mushet me lakë këtu, e ku mund të mushet? Vetën malësi. Masit vini me ushtarë. Ushtarë të vini, veç me këta burra. Lirej burra se këtu e të mushet. Me lullën të emë.